Ja nu! Acum reci! Respekt. Po shjeti më vëlla, kështë që e orë. O, ka zemra llafin e shtëpi. Dhe pjatë po këtë indiani gjallë. Po normal të shqyp janë artista. Ti më po shqiptar, ti më po gjerman, ti më po pakistan, çdo sen, se na jetë lindur të linda. Shqiptarë e qato. Indiani gjallë. Qa ke pru e nderuar e O, ti ku pru Po libra, po libra, libra, ma le libra. Arben, përshëndetje, respekt për juve. Shihmë dhe një. Në shihja. Do i kite lira. E lira. O, për shka janë do? E, të të ka. O, hyrë dhe kështë. Për marak. Qyr, ma ke bo surprizë, burë, më bo. Që kesh të O, kjo me pi uj kur të shtësh e shtëpi. Na, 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 hisë. Ja, si e kërë vje. U, janë qitë në përqëta. O, Ke beri, u kene përqëta. vje pak, vje. Na, në më dhe vi pak. Që pak, që? Indion, që? Të insan antike, vlo. Janë të video të mi bo pak ma ndryshe, që s'keni bo kur, të më këllauti, surprizat nuk mungojnë kur. Çdo sen, vetëm për klientat, për shikues të mi më të mirë, gjithë herë do të gjeni video, risi, edhe ato, të hajkuar telefone, kret gratis i keni pa po, e. Ku është bë një libër ma ke pru të milionin? Ku ma? Ke lon libre. Se për libër? Libër. Na le pak e vazhdu, po, por se libër se e sa. Dia Indiania! Qyre libër më. Ka thonë ma i ri, ma në veruni, qyre indiani gjallë, pas ka po si herë indianit. I ri ku ka ku me disvosh altë reja, po ku e ljo kolin e deruni. Ka thonë që e kam një pelë, më ka pjellë, më ka shtu, më ka bu damosa, më ka dho fjallën. La pashtici këta. La pashtic ka thonë ku me ta puj qufë mirë, e këtë lara lara, indianëve. E sham këtë të mua dhe mua. O, pa tjetër. që. E, respekt për indianin, llotonin shqiptar, artist i gjallë. Dhe shkllëk, shkllëk, të pjesë dhe vëtë që të shkllëk. Motorin e po bo shkllëk, edhe sapotën, pa sapotën nuk muj.